20 krerë që ke ti, sa litra qumësht mund të prodhojnë në ditë? Po dhe deri në 2 kuintal. 2 kuintal. Po. Ke ku e shet 2 kuintal që prodhon qumësht? Ka baxha gjërë. Ka baxha. Ka baxha, ka baxha cilësisë mirë që bën djath cilësi e parë. Ta merr të gjithë prodhimin? Po. Me punën që bën, ja leverdis? Vetëm kjo shitja e qumështit? Leverdis. Leverdis. Leverdis, pse? Sa kushton? Sa ta merr baxha një litër qumësht? 700. 700. Janë të ardhurat të mjaftueshme për mbajtë familjen? E thashë, unë shko tani, për moshën tonë, të ardhurat janë të mjaftueshme, unë marr edhe pension, plus ndihmë nga këto. Për një të ri, dhe i del llogaria në qoftë se e shton që i numrin e krerëve, edhe i del llogaria. Po që të rijët nuk lidhen. Nuk lidhen, s'ka asnjë të ri në blegtori. Nuk lidhen se shikojnë më shumë, qejfin shoh botën, ndoshta kushtet janë më të mira atje. Ka rënë numri i blegtorëve në fshat nga viti në vit? Po, dhe ka rënë, dhe ka rënë. Dhe ka rënë. Shumë sa mund t'jeni sot, sa keni qenë më parë? Ja, më para ne, ka pasur Gjoni, ka pasur afërsisht 2000 krerë dhen, edhe ka pasur 3000 krerë dhi. Gjoni, ka pasur 100 lopë. Si ish kooperativ para 90-s. Tani ka rarë, nuk afërsisht të dhënë s'ka as 1000 krerë nuk janë në Gjorë. Pse çfarë ka ndodhur? Pse po bie blegtoria? Nuk i duan të rit, kaq. Vlera e thash, ka vajt në vend vlera. Është rritur qumshi, është rritur mishi. Ka vajtur vlera. Fitimi është i kënaqshëm, nuk ashtu. Por nuk e duan të rit.